Rolet e tyre unë kam pas qef të shofë, të ndjekë, dash në filma, dash në teatr, dash kudo, edhe më ka bërë përshtypje shumë kur kam dëgjuar dje që unë ndan nga jeta. Gjithmonë e kam ndjekë. Kur brezat e ri, është mirë këto të ta kujtojnë, që të shofin rolin e tyre, që të ecin në rrugën e atit, shumë një shembull i mirë për brezat e arshëm. Shumë firma, por atë të pyjeve të ishe me financat me këto, është më që e kam ndjekur më shumë dhe të tjera të kemi ndjekur të gjithë. Shumë aktor i mirë. Mirë më ramë, kur morëm vesh, në erdi keqë. Se se aktor më si a i nuk vjenë. Ka qenë një aktor më të mirë në kinema edhe në theatr. E vlerësoj si njeriu më të mirë si drejtor, se e kam pa drejtor vetat. Njeriu më i shkëlqyeshëm. Një ndër artistët më të mirë këtu në Shqipëri. Na kanë frymëzuar. Edhe është një frymëzues për rinin sot. Gjitha filmat i mbajnë më në gjithë në ferri. Njeri shumë i përsosur nga këto artistët që më ka përqyë më shumë. Për kohën që e kam njoft, do ngelet gjithmonë kujtima. Ne jemi i brezë që e kemi parë kompletet. Nuk kemi shenjë. Një aktor i madh për ne. Unë të gjitha rolet e ati kam fiksume. Se ka luajtur kaq natyrshëm, kaq bukur, kaq me forcë, si masë roli që kishte, domethënë çfarë përcillte sipas asaj, unë për vete do ta mbaj mend gjatë. Kam parë edhe filmin e tij edhe prandaj nga kaluara. Më ka pëlqyer shumë si aktor edhe si personazh. Së mos skena kur ai hidhet te gurjet në edhe dëgjoj. Edhe dëgjoshin në darkën ku bëheshin aktorët e tjerë. Edhe gjithashtu në skenën e fundit kur ai martohet me Marigonën. Gjunah na ka ardhur keq shumë. Jash mas. E keni ndjekur filmat ku ai? Jash mas, shumë. Cili është roli që ty të ka pëlqyer më? Mua më ka pëlqyer më shumë roli i pilotit që luan te Gjurm Kaltërci, se kam qenë vet aviator. Ka qenë aktor shumë i mirë. Na vjen keq bë për të përshtatur se ka një artist tamam. Po ku mi gjet shokët e ti? Mo.